Ministri i Financave Ahmet ai rikonfirmon masat lehtësuese për banorët e Kukësit, akuza Lulzim Bashës se vodhi 10 milion euro në rrugën e Kombit. Presidenti Meta kundër thirrjes së opozitës për të refuzuar pagesën e taksave, por qeveria duhet nis dialogun për të shmangur tensionet e panevojshme. 726 shqiptarë ndodhen aktualisht në burgjet britanike. Ambasadori deklaron se gjysma e tyre u dënuan për trafik droge, janë kryesisht nga veriu. Kryeministri Rama premton mbështetje të posaçme për agroturizmin, paralajmëron edhe ndëshkime për bizneset që derdhin ujrat e zeza në det gjatë sezonit. Erkan Qërima i shpjegon në studion e emisionit 7/5 rastet e dopingut, mungesa e mjekëve dhe patituria çon peshngritësit në gabime që më pas rezultojnë fatale. Përshëndetje zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Ministri i Financave Albanian Ahmet ai rikonfirmoi qëndrimin e qeverisë për krijimin e lehtësirave për banorët e Kukësit. Në studion e Real Story në Vizion Plus ai foli për tarifa më të ulta, por edhe për abuzimet që janë bërë nga qeveria e kaluar me rrugën e Kombit. Numri 1 i Financave shpjegoi ndërkohë hyrjen e biznesit të vogël në të vëshës dhe mungesën e gjobave derisa sistemi të funksionojë normalisht. I ftuar në emisionin Real Story të gazetarit Sokol Balla, Ministri i Financave dhe Ekonomisë Albanian Ahmet ai ka rikonfirmuar se tarifa për rrugën e Kombit nuk do të hiqet, por do të ketë lehtësira të ndjeshme për banorët e qarkut të Kukësit. Qeveria nuk është tërhequr, aty do të funksionojë tolli, por unë i kthem të vërtetës që në fund të muajit shkurt kemi filluar të punojmë për të afruar një paketë shumë më të lehtë për qarkun e Kukësit, për ata që quhen përdoruesit e shpeshtë. Për krijuën e financave, rrugës i duan dhe 200 milion euro për të përfunduar, ndërsa nuk kurseu dhe akuzat për Lulzim Bashën, si personin që ka vjedhur 80% të kreditë së marrë nga qeveria Berisha për ndërtimin e rrugës. Duke u ndalur tek biznesi i vogël dhe ndryshimi i fashës së deklarimit, Ahmet ai bëri një premtim. Ne në Ministrinë e Financave po mendojmë një udhëzim tani për ta përputhur dhe me ligjin, që nuk do të ketë asnjë gjob për deklarim të gabuar për një periudhë të paktën 6 mujore, në mënyrë që ta ndihmojmë sipërmarrjen e vogël të mësojë atë deklarimin e thjeshtë. Në kulmin e debatit mes mazhorancës dhe opozitës për taksën e rrugës së Kombit, presidenti bën thirrje për dialog. Ilir Meta deklaroi se shteti mbahet me kontributin e qytetarëve, duke dalë kështu kundër thirrjes së Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim për të refuzuar pagesën e taksave. Presidenti Ilir Meta ka bërë apel për dialog mes qeverisë dhe qytetarëve lidhur me tarifën e rrugës së Kombit, në mënyrë që të shmangen përplasjet e panevojshme. Është domosdoshme që çdo vendim që ka të bëjë me qeverisjen të jetë i mirë studiuar dhe i mirë konsultuar, dhe është e drejtë çdo qytetari dhe çdo komuniteti të kërkojë dhe të forcojë ndjenjën e llogaridhënies ndaj qeverisjes qendrore dhe vendore. Shpresoj në një reflektim të përgjithshëm dhe në vendosjen e një dialogu. Kreu i shtetit ka komentuar dhe vendimin e opozitës për mosbindje civile. Opozita ka të gjitha mundësitë të shfrytëzojë instrumentat e saj për të rritur kontrollin parlamentar, ashtu sikurse edhe mazhoranca besoj duhet të jetë më e interesuar për dialog të qëndrueshëm me opozitën, me grupet e interesit, me komunitetet, me qytetarët, në mënyrë që të evitohet çdo shkak për tensione të panevojshme. Ndërsa ka pasur dhe një mesazh për thirrjen për të mos paguar taksat. Mendoj se ky vend qëndron në bazë të kontributit të çdo qytetari, në radhë parë, por edhe të çdo taksapaguesi. Dhe në këtë drejtim edhe qeveria dhe opozita duhet të rrisin bashkëpunimin dhe transparencën
në respekt të qytetarëve shqiptarë në radhë të parë dhe gjithë kërkesave dhe pretendimeve të tyre, por edhe të taksëpaguesve shqiptarë, të cilët mbajnë edhe shtetin edhe institucionet. Lëvizja Socialiste për Integrim shton akuzën ndaj Edi Ramës që sipas saj ka ofenduar rënd qytetarët. Kreu i grupit parlamentar Petrit Vasili ju referua qëndrimit të Ramës ndaj protestave dhe paralajmëroi se mosbindja civile nuk do të ndalet. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili ka shpresuar tonet në adresë të kryeministrit Rama. Në një konferencë për shtyp, ai sulmoi shefin e ekzekutivit për fjalët ofenduese që sipas tij ka drejtuar në adresë të qytetarëve. Mbas momentit kur të gjithë ju dhe bashkë me mua brenda, burra dhe gra, fëmijë dhe pleq, i gjithë populli shqiptar, është krahasuar me organin gjenital maskullor në mënyrë më vulgare, më të poshtër, përcaktimi që i shon atyre që përdorin gjuhë për popull dhe fatkeqësisht janë kryeministët, është bastar. Dhe ky është një korrekt dhe normal. Në të kundërt do ishte një anormalitet dhe ne do ishim ashtu siç sa përcakton kryeministri më së. Një ditë pas protestës, Vasili tha se populli tregoi se ka marrë në duart fatet e vendit. Përfundimisht, asnjë shqiptar nuk ka bindje më se mund ta poshtrojë, mund ta nënshtrojë, mund ta shkelin me këmbë, mund ta grabisin atë dhe familjen e tyre si duan. Dhe kjo bindje është shumë e rëndësishme se çdo gjë tjetër dhe është shumë e rëndësishme se sa argumente politike, pasi në gjitha rastet politika ka detyrën të ndjek, të mbështesë dhe të ecë me ritmin e qytetarëve. Aksioni opozitar nuk do të ndalet, tha Vasili, duke mos lejuar ndërtimin e veprave të tjera që qeveria pritet t'i jap me koncesion. 726 shqiptarë ndodhen aktualisht në burgjet britanike dhe gjysma e tyre janë dënuar për trafik droge. Ambasadori shprehu shqetësimin për rritjen e kriminalitetit shqiptar në Angli, ndërsa kërkoi të bëhet ndarja mes banditëve dhe atyre që emigrojnë për një jetë më të mirë. Ambasadori britanik Duncan Norman jep alarmin për kriminalitetin që transportohet në Angli bashkë me shqiptarët. Nga Shkodra ku ishte i pranishëm në një takim për parandalimin e krimit të këtë rinj, diplomati britanik u shpreh se më shumë se 700 shqiptar janë në burgjet angleze e gjysma e tyre të dënuar për trafik droge. Kemi mbi 150.000 shqiptar që jetojnë në Britaninë e Madhe. Fatkeqësisht kemi edhe shqiptar që janë përfshirë në krimin e organizuar. Statistikat janë të frikshme. Në burgjet tona janë 726 shqiptare, kryesisht të arrestuarit janë nga Shkodra, Kuksi dhe Dibra. Ne dim se ndodh kjo. Lidhjet datojnë që nga vitet 90. Shumica janë për shkelje penale dhe mbi gjysma për shkelje për trafikim të kokainës apo drograve të tjera. Kemi një numër që rritet të shqiptarëve që merren me krimin e organizuar. Nuk janë probleme të vogla. Ambasadori britanik theksoi se për të tilla probleme duhet folur shumë me komunitetin, e përtej kësaj edhe për mënyrën se si shqiptarët zgjedhin të shkojnë në Angli përmes emigrimit të paligjshëm. E kuptoj se një pjesë e shqiptarëve shkojnë në mënyrë ilegale për një jetë të mirë. Ata që vinë me varka ose kamion dhe pjesa më e madhe janë me fat që kanë shpëtuar gjallë. Fokusi jonë nuk është të flasim për këto individ, por për ata që janë të përfshirë në krimin e organizuar, e për ata që organizojnë emigrimin e paligjshëm. E pranishme në tryezën e diskutimit ishte dhe zëvendës kryeministre Senida Mesi, e cila kërkoi që Britania të ndihmojë shqiptarët për t'u integruar. Ndërsa kryetaria e Bashkisë Vultana Ademi akuzoi qeverinë për trafikun e drogës. Në këtë takim ishin të pranishëm deputet të Shkodrës, Lezhës, si dhe kryebashkiak të Veriut. Të arrestuarit për ekzekutimin e Devi Kasmi do të përballen me akuzën e grupit të strukturuar kriminal. Për këtë arsye gjykata e Tiranës shpalli mos kompetencën dhe ja dërgoi dosjen krimeve të rënda. Pas gati 2 muaj nga arrestimi i vrasësit të dyshuar me pagesë Efthimiu, dhoma penale e gjykatës së Tiranës e dërgoi dosjen te krimet të rënda. Gjykata vendosi mos kompetencën pasi të arrestuarit dyshohen si grupi i strukturuar kriminal, edhe pse prej kohësh procesi vijonte në gjykatën e Tiranës. Për ekzekutimin mafios të 29 janarit në Tiranë pranë spitalit të pediatrisë, u arrestuan ish agenti i policisë greke, ndërsa si bashkëpunëtor në prangaran Elton Alipaj, Malvin Dinellari dhe Elton Hoxhallari.
Gjithashtu i ndaluar është dhe Mario Meshini, i cili kërkoi zëvendësim të masës së sigurisë me pretendimin se s'ka gisht në krim, por kërkesa duhet i paraqitet gjykatës së krimeve të rënda. Ish pjesëtari i forcave speciale greke dyshohet si autori që ekzekutoi me 9 plumba Devi Kasmin, por në gjykatën e Tiranës dosja ka mbetur ende pa motiv. Për ngjarjen e rëndë policia shpalli në kërkim Aurel Hoxhallarin si kreun e grupit të strukturuar kriminal, po deri më tani blut ende nuk janë vënë në gjurmët e tij. Gjithashtu policia dyshon se vrasja me pagesë është porositur nga persona të tjerë, për të cilët pritet të dalin detaje të reja, ndërsa motiv dyshohet të jetë prishja e pazareve të drogës. Pas përfundimit të hetimeve, gjykata krimeve të rënda nisti shqyrtimin gjyqësor për grupin e grabitësve të bandave me para shkonin drejtërinasit. Autorët e akuzuar për grabitjen që janë dërguar në gjyq janë Dashkupa, Ernest Kupa, Neim Avdyli, Fation Gjuliu, Dritan Sinanaj, Aleksandr Murataj dhe i shpadhuri në kërkim Admir Murataj. Sipas policisë, Admir Murataj është kreu i grupit, ndërsa të gjitha palët ishin bërë prej tij. Grabitja ndodhi shkurtin e vitit kaluar, ndërsa të arrestuarit akuzohen se në kërcënimin e armëve rrëmbyen rreth $3.2 milion të bankave të nivelit të dytë. Kryetari i Komisionit Hetimor për Samir Tahirin Edi Paloka ka denoncuar lëvizjet e fundit në shërbimin sekret. Sipas Palokës, kryeministri Rama ka vendosur nën kontroll edhe shishin pasi të gjithë drejtuesit që kanë raportuar për fenomenin e kultivimit të kanabisit janë shkarkuar për të zëvendësuar nga persona që kanë qenë bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit. Kuptohet qartësi duke lidhur dhe me disa informacione të marra së fundmi me atë që po ndodh në shërbimin informativ, ku janë ndruar gjithë drejtuesit e kupolës mbarshme, dhe që jo rastësisht janë ata drejtues të shërbimit informativ, cilët kanë hartuar gjithë raportet që lidheshin me trafikun e drogës në Shqipëri dhe kryesisht me emrat e drejtuesve të policisë të implikuar në këtë trafik droge, duke se arrim në konkluzionin që Rama ja arriti ta marrë dhe shërbimin informativ në duart e tij. Personat të cilët kanë zëvendësuar këta drejtues të shërbimit informativ, sipas gjithë informacioneve që vijnë edhe nga mediat së fundmi, janë ish punonjës sigurimit të shtetit. Kjo pra është ta marrë në dorë krejtësisht shtetin një njeri i papërgjeshëm si kryeministri Rama. Ambasadorët Lu dhe Vlautin kritika klasës politike për qasjen ndaj komunitetit LGBT të respektojnë të drejtat e tyre pavarësisht orientimeve seksuale. Përplasje me armë pranë zyrave të BDI-s në Tetov, një vrarë dhe 2 të plagosur nga shkëmbimi i zjarrit, një nga të arrestuarit është nga Shqipëria, ende mister motivet. Ambasadori Amerikan Donald Lu nuk e ka kursyer kritikat për politikën lidhur me mungesën e respektimit të drejtave të komunitetit LGBT, të njëjtin qëndrim mbajti dhe përfaqësuesja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin. Ambasadori Amerikan Donald Lu ka kritikuar disa politikanë, të cilët në qëndrimet e tyre janë shfaqur kundër të drejtave të anëtarëve të LGBT-s. Sipas diplomatit të Shteteve të Bashkuara, asnjë i zgjedhur nuk duhet të shprehë qëndrime personale pasi përfaqëson një elektorat të gjerë. Kemi ndjekur debatin e nxitur nga komentet e bërë nga Uli Manjani, Tritan Shehu dhe Oriola Pampuri. Shpresoj që drejtuesit politik ta kuptojnë se fjalët e tyre përfaqësojnë jo vetëm bindjet e tyre vetjake, por edhe të njerëzve të cilët janë zgjedhur për t'i përfaqësuar. Unë besoj se populli shqiptar është bujar dhe tolerant. Shpresoj që edhe politikanët do të jenë tolerant. Ambasadori e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, vuri theksin tek respektimi i të drejtave dhe barazisë të gjithë njerëzve, pavarësisht orientimit seksual. Çdo qytetar i Shqipërisë përfaqësohet nga ky parlament dhe duhet të ketë të drejtën themelore të njohur dhe të mbrojtur pikërisht këtu. Nuk ka të drejta më të mira apo më pak të mira. Të gjitha të drejtat janë të barabarta. E kemi thënë gjithmonë, por mund ta përsërisim çdo ditë, antarësimi në BE është një zgjidhje e vlerave. Respektimi të drejtave themelore, toleranca, pranimi i diversitetit janë vlera që janë themelore dhe përcaktojnë se cilët jemi ne si union. Ndërkohë nën kryetari i Kuvendit Vasilika Ysi tërhoqi vëmendjen e ligjvënësve në adresimet ndaj anëtarëve të LGBT-s. Ndërsa kur flasim për çështjet e LGBTI-s,
ka kolegë të cilët i zot merri dhe nuk e pranojnë diskutimin e kësaj çështje. Sa herë që ka çështje që lidhen me këtë komunitet, ka një hezitim, ka frikë, kanë frikë se mos u mbasin mbështetësit e tyre në zonat elektorale, disa nuk kanë informacionin e dur. Deklarata u bën gjatë forumit të shoqërisë civile për personat LGBT, që u organizuan në bashkëpunim me Kuvendin e Shqipërisë. Kryeministri Rama premtoi lehtësira të mëdha për të gjithë individët dhe sipërmarrësit që investojnë në agroturizëm. Gjatë panajirit të turizmit, ai shpjegoi se qeveria po merr masa për të siguruar një sezon veror sa më të mirë, duke garantuar pastërtinë dhe sigurinë. Qeveria shqiptare synon të japë një mbështetje të posaçme turizmit për ta bërë vendin dhe më konkurrues përballë shteteve të tjera të rajonit. Në panajirin e turizmit, Rama vuri në duke mungesën e strukturave akomoduese të certifikuara me 4 e 5 yje, por ulja e të vëshës në 6% si dhe investimet në zonat malore po sillin ndryshimin. Pjesë e programit tha Rama është dhe mbështetja për agroturizmin. Deri në javën e fundit të këtij muaji, ne do të bëjmë publik edhe aspektin tjetër. Lehtësirat që do të krijojmë për të gjithë ata sipërmarrës, për të gjithë ata individ apo për gjithë ato familje që do të synojnë ndërtimin e strukturave të agroturizmit në gjithë hapësirën rurale të Shqipërisë. Por turizëm tërheqës dhe investime në këtë sektor nuk mund të ketë pasiguruar elementet bazë. Pastërtinë, sigurinë dhe element të rinj që kanë të bëjnë me mundësitë për turistët për të pasur përtej orëve në plazh edhe destinacione të ndryshme ku do të organizohen festa lokale të traditës apo ku do të organizohen aktivitete tjera të karakterit turistiko-kulturor. Strukturat pritë se tha Rama e kanë marrë prej kohësh një paralajmërim të qartë nga qeveria. Nuk do të lejojmë dhe do të ndëshkojmë struktura pritëse në Bregdet që e derdhin ujërat e zeza ndet. Numri i turistëve në Shqipëri sipas të dhënave ka shënuar rritje vit pas viti. Me mbështetjen e Bashkimit Evropian në zonën e Bregut të Lumit në Tiranë u hap një qendër komunitare, kryebashkiaku Erion Velia i tha se ambient i ri do t'u vinë në ndihmë fëmijëve në nevojë. Qendër komunitare multifunksionale i shtohet Tiranës. Pranë Bregut të Lumit është hapur qendra ku përfitojnë 170 familje në nevojë dhe 300 fëmijë. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj deklaroi se ky mjedis synon të përmirësojë jetën banorëve, duke ofruar shërbime sociale, edukim, argëtim dhe aftësim profesional. Ne kemi shumë të nevojshme që nëse ka fëmijë të tjerë në situatë rruge, ne të vimë dhe t'i ftojmë këtu. Se shumë e rëndësishme që fëmijët të mësojnë dhe të luajnë. Nuk është detyra një fëmijë që të shkojë në rrugë dhe të lypi. Kështu që unë dua që edhe nëse njihni për fëmijë të tjerë që prindrit i detyrojnë të dalin në rrugë, ju të na njoftoni që ne t'i mbledhim të gjithë dhe ashtu siç po kalojmë bukur ne këtu sot, që ka dhe ushqim, ka dhe mësim, ka dhe lojë, të gjithë fëmijët e njësisë 4 dhe 8 të kenë të njëjtin shans për të ecur përpara në jetë. Velia e shoqëroi nga eurodeputeti Knut Flenkestein, pasi ky objekt ashtu si shkolla pranë Ardian Klosi është ndërtuar me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Jam shumë i lumtur që më fthuat këtu dhe jam shumë i lumtur që Bashkimi Evropian dha disa para që ju mund t'i përdorni sepse jo gjithmonë politikanët japin para. Së dyti do doja të them pse po e bën një gjë të tillë. Pse kryebashkiaku po e bën një gjë të tillë? Pse Bashkimi Evropian po bën një gjë të tillë? Ne duam t'ju ndihmojmë që të bëheni të fuqishëm dhe të mençur. Dua që të më premtoni që kur ju të rriteni, të bëheni më të fuqishëm. Do jeni ju ata që do të kontribuoni në këtë vend që të bëhet më i mirë. Qendra sociale multifunksionale do t'i shërbejë kryesisht familjeve në nevojë në njësi numër 8 të kryeqytetit. Kroacia mbështet hapjen e negociatave për Shqipërinë. Numri 2 i qeverisë kroate gjatë vizitës në Tiranë vlerësoi progresin në rrugën e integrimit. Zëvendës kryeministri Damir Kestičević dhe ministri e mbrojtjes Olta Xhashka theksuan se dy vendet janë sot anëtare të rëndësishme e të besueshme të NATO-s. Zëvendës kryeministri njëherësh ministri i mbrojtjes së Kroacisë Damir Kestičević tha se Kroacia do të japë të gjithë mbështetjen e nevojshme që Shqipëria të çelë negociatat për antarësimin në BE. Vizita e tij në Ministrinë e Mbrojtjes shënon 9 vjetorin e antarësimit të dy vendeve në Aleancën e Atlantikut të Veriut. Kroacia dhe Shqipëria janë në vitin e 9 të antarësimit në NATO. Kroacia dhe Shqipëria janë miq. Kemi interesa të përbashkëta dhe përgjegjësinë e stabilitetit në rajonit.
Ajo çka na nevojitet është t'i ndajmë të gjitha njohuritë tona dhe eksperiencat në mënyrë që Shqipëria të antarësohet në Bashkimin Evropian. Ne jemi të gatshëm të ndajmë eksperiencën tonë disa vjeçare si pjesë e Bashkimit Evropian. Ministrja e Mbrojtjes Olta Gjashka tha se Shqipëria e Kroacia janë aleat të besueshëm të NATO-s. E falenderova kolegun Krstičević për mbështetjen që vendi i tij i ka dhënë Shqipërisë në procesin e integrimit euroatlantik. Njëherësh i shpreha mirënjohjen për vëmendjen që Kroacia i ka kushtuar Kosovës duke e bërë atë pjesë të nismave rajonale. Prioriteti ynë kryesor është që të avancojmë mëtej bashkëpunimin rajonal në mënyrë që të promovojmë stabilitetin politik, sigurinë dhe prosperitetin ekonomik të rajonit. Mes dy ministrive u nënshkrua një memorandum bashkëpunimi për modernizimin e forcave të armatosura. Policia maqedonase ende nuk ka zbardhur për plasjen me armë pranë zyrave të BDI-s në Tetov që la pas një të vrarë dhe 2 të plagosur. Incidenti dyshohet se lidhet me konfliktet mes grupeve kriminale për kontrollin e trafiqeve. Ndërkohë, një të arrestuarit për ngjarjen është nga Shqipëria. Policia e Maqedonisë ka vënë pranga 4 persona të dyshuar se kanë lidhje me përplasjen e armatosur në Tetov mbrëmjen e së njëjtës, ku mbeti i vrarë një person e 2 të tjerë u plagosën. Shkëmbimi i zjarrit ndodhi në Reçic të vogël shumë pranë selisë së Bashkimit Demokratik për Integrim. Mediat maqedonase shkruajnë se përleshja ka ndodhur mes 2 grupeve kriminale e si pasojë të shtënave ka mbetur i vdekur në vend në Imre Xhepi, ndërsa një prej të lënduarve ka marrë plagë të rënda dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën në spital. Menjëherë pas ngjarjes, policia arrestoi 2 të dyshuar, një prej të cilëve është identifikuar me inicialet LB nga Shqipëria. Ministria e Brendshme nuk ka bërë të ditur ende motivet e krimit, por besohet se ngjarja lidhet me konfliktet me bandat që veprojnë në Tetov. Pas të shtënave me armë, u ngritën dyshime se incidenti kishte ndodhur brenda zyrave të BDI-s, por nga partia Ali Ahmetit sqaruan se nuk kishin asnjë lloj lidhjeje me ngjarjen. Gjykata themelore e Shkupit dënoi me 6 vite burg Boban Ilish, maqedonasin që përplase për vdekje me makinë 4 vjeçarin shqiptar Almir Aliu. Dënime me disa muaj heqje lirie morën dhe babai të miturit, Sedat Aliu dhe xhaxhai i tij të akuzuar për dhunë. Avokati i familjes Aliu tha për mediat se do të apelojë vendimin, ndërsa familjarët paralajmëruan se do të ngrenë padinë ndaj prokurores së çështjes dhe gjykatëses. Vrasja e Almir Aliut ka shkaktuar protesta të shumta në Maqedoni. Familjarët e të miturit dhe mbështetësit të tyre kanë kërkuar vendosjen e drejtësisë. Programi gjerman për bashkëpunim dhe zhvillim do të startojë në 27 prill sezonin turistik në Bregdetin Ionian. Bashkitë kryesore në jug po bashkëpunojnë për rritjen e vizitorëve vendas dhe të huaj, duke pasur në vëmendje turizmin kulturor. Edicioni i dytë i South Outdoor Albania është mirë menduar e prenotimet për dashamirësit e sporteve kanë nisur. Ashtu sikurse edhe vitin e shkuar të gjitha bashkitë e jugut janë bërë bashkë me kooperacionin gjerman për të nisur sezonin turistik në Rivierën Jugore më 27 prill. Edicioni i parë i festivalit që çeli sezonin turistik në jug të Shqipërisë u zhvillua në Pilur e pati një pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Këtë vit ne dëshirojmë që t'ju prezantojmë jugun e mrekullueshëm të Shqipërisë nga Vunoj. Aty është pika e takimit të pjesëmarrësve që ka nisur të prenotojnë që në ditët e para të prillit. I pyetur nëse do të ketë ndryshime nga edicioni i shkuar, Kasens theksoi se turizmi kulturor do të ketë më shumë vëmendje. Kemi bashkëpunuar me aktorë të qeverisë dhe privatët. Bashkitë në jug të vendit janë treguar të gatshme që t'i zhvillojmë gjitha aktivitetet sportive gjatë gjirit jugor, por me rëndësi të madhe, këtë vit është edhe turizmi kulturor. Është e rëndësishme që përtej detit në jug të Shqipërisë gjend thesare, nisur nga ushqimi dhe banesat apo veshjet karakteristike. Më shumë vëmendje për kulturën këtë vit. Festivali ku çelet sezoni veror në jug të vendit pritet të mbledh mira shqiptar e të huaj, që ashtu sikurse vitin e shkuar i nisën prenotimet më herët për këtë ngjarje që përfshin gjithë bashkitë e jugut në kryefjalën e një turizmi më cilësor. Peshngritës tjerë kanë qërima shpegojnë në studion e emisionit 7/5 në Vizion Plus rastet me doping që kanë penalizuar sportistët shqiptar. A i tha se mungesa e mjekve bën që peshngritësi të bëjnë gabime që më pas rezultojnë fatale për të gjithë. Mungesa e mjekve është një prej shkaqeve që peshngritësit shqiptar shpesh rezultojnë se kanë përdorur doping.
Këtë e pohoi në emisionin 7/5 në Vizion Plus, medalisti i bronz në kampionatin botror Erkan Qerimaj. Shpesh, sipas tij, është padia ajo që çon në gabime të tilla. Ne nuk kemi një mjek që ta di që çfarë han sportisti, çfarë pin sportisti, domethënë çdo gjë që të mbaj përgjegjësi në konsumon ai. Po çdo gjë që konsumon sportisti do të mbaj përgjegjësi mjeku. Më fal për çka ke dhënë këtë vitaminë ose medikament, këtë ushqim, këtë gjë. Në momentin që ne nuk kemi një mjek, kjo është ABC, ai do të mbaj përgjegjësi për këtë. 10% e suplementeve që blehen në supermarkete kështu janë të rrezikuara. Por ne për shembull nuk kemi një mjek ose që të thotë që shiko çka e ke këtë suplemente ose këtë e ke certifikuar. Numri 3 i botës ka treguar edhe se si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë kampionatit botror, mungesa e një mjeku ka bërë që të përjetonin momente frike me kampionin e Europës Brikencalia. Ishim në Amerikë dhe Brikencalia pati një gjendje komet atje, që ranë domethënë ashtu dhe u morën mjekë të tjerë, sepse ishte dehidratuar që nuk ishte marrë langje sa duhet dhe ranë një gjendje të vështirë. Pandemia. Po, pandemia ishte në spital deri në orën 4 mjesit. Qerimaj shpreson se me zgjedhjen e presidentit të ri të federatës, por dhe me mbështetjen e një ish sportisti si kryeministri i vendit, peshngritja të marrë ato që meriton, e që vende edhe më të vogla se ne e kanë zgjidhur me kohë. Kosova, mos shkojmë më larg në Itali, në Francë, në Gjermani që i kanë përcaktuar me ligj, në momentin që je kampion kombëtar, je në një pozicion, ke me siguracion, je me gjitha. S'po flasim për kampion Europës dhe për medalist europian, po flasim për kampion kombëtar, Italië, Francë, Gjermani. Edhe Kosova ka zgjidhur këtë problem, do kaloj tash në parlament dhe mendoj që ne jemi mbrapa gjithë në këtë pjesë. Objektivi i Erkan Qerimajt është rikuperimi sa më i shpejt nga dëmtimi dhe pjesëmarrja e suksesshme në lërat mesdhetare në Spanjë në muajin qershor. Ministri i Financave Ahmeta i rikonfirmon masat lehtësuese për banorët e Kukësit, akuza Lulzim Bashës se vodhi 10 milion euro në rrugën e Kombit. Presidenti Meta kundër thirrjes së opozitës për të refuzuar pagesën e taksave, por qeveria duhet nis dialogun për të shmangur tensionet e panevojshme. 726 shqiptarë ndodhen aktualisht në burgjet britanike, ambasadori deklaron se gjysma e tyre u dënua për trafik droge janë kryesisht nga veriu. Kryeministri Rama premton mbështetje të posaçme për agroturizmin, paralajmëron edhe ndëshkime për bizneset që derdhin ujërat e zeza në det gjatë sezonit. Erkan Qerimaj shpjegon në studion e emisionit 7/5 rastet e dopingut, mungesa e mjekëve dhe padituria çon peshngritësit në gabime që më pas rezultojnë fatale. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.